Zoti Llatja, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Llatja, si paraqitet situata në qytetin e Elbasanit? Sot ka filluar dita herët pak në Elbasan, edhe për shkak të orarit të kufizimit që u bën ora 10. Pati goxha lëvizje edhe për shkak se njerëzit duhet bënin pazaret e ndryshme apo për nevojat që kishin. Deri në ora 10 tani është një situatë që nuk ka lëvizje të qytetarëve dhe të mjeteve në Bashkinë e Elbasanit. Zoti Llatja, a janë identifikuar të gjitha familjet e varfra në qytetin e Elbasanit pra për t'i asistuar me ndihmat të nevojshme dhe gjithashtu kryesisht dhe për pensionistët në këto ditë të vështira, si po veprohet me këtë kategori? Bashkia e Elbasanit që në fillim sapo vendosën me kufizimin e lëvizjes, mori masat e para për identifikimin e të gjithë atyre personave që kishin nevojë për ndihmë, kryesisht komuniteti rom dhe egjiptian, të cilët mënyrën e tyre tjetër me kishin përshkëtitorët në tregjet e ndryshme të qytetit apo edhe me funditore të ndryshme. Kemi mbajtur kontakte të vazhdueshme me organizatat dhe me shoqatat ku ato edhe të përfaqësohen dhe jepin ndihmë. Kemi filluar shpërndarjen e pakove timore për të ardhur në ndihmë kësaj kategorie, po punojmë për identifikimin dhe vazhdimin e shpërndarjes pakove. Kemi identifikuar pjesën më të madhe të pensionistëve, të cilët mund të kenë nevojë për ndihmë, po edhe ato të cilët kanë nevojë për ndihma ushqimore, jo vetëm për ndihma fizike për blerjen e pazareve apo për ilaçet. Janë caktuar personat përgjegjës që do merren me një numër të caktuar në çdo njësi administrative të bashkisë, por edhe në rajonet e qytetit. Janë identifikuar dhe janë caktuar grupet e vullnetarëve dhe të punonjësve të cilët kanë shprehur dëshirën për të ardhur në ndihmë këtyre personave. Është një punë e vazhdueshme. Bashkia e Elbasanit ka nxjerrë në website-in tonë një formular aplikimi edhe për të ardhur në ndihmë këtyre pensionistëve ose të moshuarve të cilët i kanë fëmijë jashtë shtetit, pavarësisht se ato vetë ndoshta mund të mos e përdorin teknologjinë, por një afërm i tyre duke plotësuar këtë formular mund t'i vinë në ndihmë shumë mirë dhe ne i kontaktojmë të gjithë dhe mbajmë kontakte të vazhdueshme. Zoti Llatja, keni vënë një numër telefonin në dispozicion dhe a keni patur thirrje konkrete nga pensionistët e vetmuar? Numrat e kontaktit janë vendosur që në fillim të gjithë personave, nuk është një numër i vetëm, është për çdo rajon dhe çdo njësi ka një person përgjegjës, që është administratori i rajonit apo i njësisë. Është edhe një numër i Bashkisë së Elbasanit i cili është i përgjithshëm, por në bazë të njësive administrative kontaktohen numrat përkatës. Gjitha këto janë në faqen e Bashkisë së Elbasanit, në website-in zyrtar, por edhe në faqet e mediave sociale të Elbasanit, të Bashkisë së Elbasanit. Zoti Llatja, bashkia veta ka rezerva ushqimore, kush po i ndihmon? Organizatat. Kryesisht jemi me shoqatat dhe organizatat bashkëpunëtore që kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Bashkinë e Elbasanit. Kryesisht këto presim edhe nga rezervat e shtetit, edhe siç është bërë një publike edhe nga qeveria, presim edhe nga rezervat e shtetit me çfarë mund të ndihmojnë, por kryesisht jemi duke përballuar situatën me organizatat e bashkisë, me bizneset ndryshme, me ato që mund të ngjihesh. Pak materiale kemi vetë, të cilat rezerva ushqimore, të cilat ishin të emergjentave, të sektorit të emergjentave. Pjesën tjetër kryesore për menaxhojmë organizatat mike të bashkisë. Zoti Llatja, sot konkretisht ne jemi në një karantinë të rrep sepse pas orës 10 janë ndaluar pra dhe këmbësorët që të ecin në rrugë. Sot konkretisht sa familje keni ndihmuar? Shiko, ajo është një punë e përditshme. Ne kemi 150 familje që i çojmë ushqimin vitor, që i çojmë ushqimin e gatuar. Është një pjesë tjetër që i çohen pakot ushqimore, të cilat për ato familje që janë që edhe mundësia e të shkuarit është pak më e kufizuar për administratën, i çohen pako ushqimore kryesisht për 2 javë ose 1 muaj. Pako ushqimore bazë. Zoti Llatja, si është organizuar dhe shërbimi spitalor në qytetin e Elbasanit për nevojat që mund të kenë qytetarët në këto momente? Spitali funksionon në spitali rajonal i Elbasanit, është në kushte të mira. Është në shërbim të gjithë mjekët, infermierët janë në shërbim. Ne kemi marrë masat përkatëse për sigurimin e transportit, për lejimin e mjeteve të qarkullimit edhe të infermierëve apo të mjekëve të cilët nuk banojnë në qytetin e Elbasanit, në bashkëpunim edhe me strukturat të policisë.
situata është e mirë, nuk ka pasur problematika, njerëzit shërbehen edhe me autoambulantat janë gjitha efektive, nga informacioni që ne kemi. Është një situatë normale e qetë. Edhe për 2 rastet që kanë pasur, që janë të identifikuar me koronavirus, janë marrë masat që t'jetë pavioni për çdo lloj rasti, domethënë t'jenë emergjencët, t'jetë situata në kontroll. Zoti Llatja, edhe një pyetje të fundit për disinfektimin e qytetit. Në fakt, ne kemi pasqyruar në kronikat tona me korespondentët tanë në qytetin e Elbasanit, ku është kryer në fakt disinfektimi i rrugëve të qytetit, po me institucionet çfarë bëhet? Janë disinfektuar shkollat, kopshtet? Të gjitha. Janë disinfektuar të gjitha. Janë disinfektuar dhe është një proces i cili vazhdon. Domethënë nuk po mbyllet vetëm me atë që kemi bërë, është një proces i vazhdueshëm. Kuptohet, nuk është detyra e bashkisë për të disinfektuar të gjitha institucionet, ne kemi disinfektuar institucionet tona, i kemi ardhur në ndihmë të gjitha institucioneve që na kanë kërkuar, pasi kemi edhe mundësitë dhe mjetet, i kishim. Tani po duhet të blejmë edhe materiale të tjera. Po i ndihmojmë të gjithë, kemi disinfektuar edhe lagjet e qytetit, aty ku ka pasur dyshime apo janë marrë tamponimet që mund të kishte personat infektuar me koronavirus. Janë marrë masat edhe për shkak se tani është situata ku gjithë njerëzit janë shumë sensitiv. Kemi bërë edhe disinfektimin e disa lagjeve të komuniteteve rome dhe egjiptiane, ku kanë pasur dhe ato kërkesa të vazhdueshme për disinfektime. Edhe është një proces i cili vazhdon, nuk është një proces që është zhvilluar apo mbyllet sot. Zoti Llatja, unë ju falenderoj për të gjithë informacionin në mënyrë të detajuar që keni sjellën në këto momente për Fax News. Ju falenderoj dhe unë. Zoti Demo, përshëndetje. Përshëndetje të gjitha. Zoti Demo, si paraqitet situata në qytetin e Beratit? Besoj që tashmë ka një trajtshmërie të situatës në gjithë territorin e vendit. Të gjitha qytetet tashmë praktikojnë një standard për sa i përket kufizimit lëvizjes, ndaq më shumë dhe vetë mënyrën se si institucionet janë duke vepruar. Kuptohet që dhe ne tashmë u bën mbi një javë, në fakt, që një filluar veprimet e para në kuadër të luftës po i quajmë kundrejt COVID-19. Ne sot kemi përfunduar gjë e cila edhe ne na duket pak jo shumë realizueshme, por ne arritëm që një rekord në 9 ditë të bëjmë një disinfektim në 100% territorit të Bashkisë Beratit, ku ka intensitet lartë banorësh. Kjo përfshin jo thjesht hapësirat publike lagje në qendër qytetit e tjerë me radhë, por dhe njësitë administrative dhe gjithë institucionet publike ku ne kemi ofruar shërbim qendrave shëndetësore dhe gjithë institucionet e tjera publike në Bashkinë e Beratit që ofrojnë shërbime për qytetarët. Ndërkohë, këto janë masa parandaluese dhe kuptohet ndërgjegjësimi kundrejt banorëve është gjithmonë base elementi më i rëndësishëm në këtë betejë. Dhe patjetër që ne bëjmë dhe atë çfarë mund të bëjmë për sa i përket lidhjes ndërgjegjësimit banorëve për të qëndruar në shtëpitë e tyre. Dhe më pas, një gjë që është shumë e rëndësishme që tashmë është futur në funksionim të plotë, është angazhimi i gjithë strukturave të Bashkisë Beratit për sa i përket jo thjesht identifikimit të pensionistëve të cilët jetojnë vetëm, dhe ne në Berat kemi një numër të konsiderueshëm, ne kemi identifikuar afërsisht 900 pensionistë, të cilët sot banojnë vetëm në shtëpitë e tyre. Ndërkohë kemi dhe rreth 350 familje të cilat janë në vështirësi ekonomike dhe ne kemi filluar sot asistimin derë të pensionistëve, jo thjesht duke plotësuar disa prej kërkesave bazike që ata mund të kenë, për të kufizuar në mënyrë totale nevojën që ata të lënë shtëpitë e tyre për të marrë. Si do të mbështetet kjo shtresë, pra zoti Demo, sepse është shtresa më vulnerabël në fakt familjet e varfra dhe pensionistët? Ajo çfarë ne kemi konstatuar, që jemi të sinqertë, është dhe kjo është një gjë deri diku pozitive edhe në një mënyrë për lavdëruar dhe vetë njërin qytetare të shumë prej banorëve të moshës tretë që ne kemi në qytetin e Beratit. Me statistikat që ne kemi ndërtuar një sistem online që na gjeneron statistika për çdo vizitë që ne bëjmë në çdo familje pensionistësh. Një pjesë e konsiderueshme e tyre, dhe 60% e tyre kishin marrë masa për sa i përket jo thjesht për të pasur bazën ushqimore që ta kishin banesat e tyre, por kishin marrë masa, sidomos edhe për medikamentet që janë shumë të rëndësishme për
për moshën e tretë, ku kishin krijuar një lloj stoku familjar diku tek 1 ose 2 muaj në banesat e tyre. Në cilin do rast, ne patjetër nuk do të asistojmë vetëm thjesht duke i dhënë një lloj suporti moral, por çdo kërkesë bazike që ata mund të kenë nga shporta bazike, flasin gjithmonë, ose në bashkëpunim me qendra shëndetësore, ne patjetër jemi në asistencë dhe për probleme mjekësore që ata mund të kenë. Ndërkohë për familjet që janë nevojë, patjetër që ndihma është më e thjeshtë dhe më e drejtpërdrejtë të kuptuar. Në bëhet fjalë që ne të ofrojmë paketa ushqimore, të cilat jemi duke punuar për të siguruar, qoftë me kapacitete që ka vetë bashkia, por që patjetër nuk janë të mjaftueshme, por ne jemi duke komunikuar gjithkohës edhe me qeverinë qendrore, me rezervat e shtetit, me drejtorinë e emergjencave, për të parë se si do të funksionojë skema e mbështetjes së tyre familjeve, pasi është duke u ndërtuar një skemë kombëtare për mbështetjen e tyre dhe patjetër pastaj edhe angazhimin e gjithë atyre bizneseve të cilët pavarësisht vështirësive të mëdha që janë sot, por bizneset të cilat kanë të bëjnë me furnizimin ushqimor e tjerë me radhë sot janë duke funksionuar në qytet normalisht. Ne patjetër që jemi duke bashkëpunuar dhe me ta për të siguruar një pjesë të ndihmave që mund të shpërndahen për këto familje që janë vështirësi ekonomike. Por ajo çfarë është e rëndësishme është që ne duhet garantojmë që të gjithë banorët e Bashkisë Beratit të qëndrojnë në shtëpi. Kjo është gjëja e rëndësishme mbi gjitha. Dhe patjetër ne me gjithë strukturat do të bëjmë çka mundemi, nuk mund të siguroj që ne në 100% të rasteve në gjithë territorin do të kemi mundësi që të përgjigjemi në kohë të gjithë banorëve, por ne do të bëjmë çfarë mund të bëjmë dhe çfarë kemi në dorë që të japim një përgjigje sa më shpejt çdo lloj problematike që ta mund ka ardhur. Zoti Demo, shërbimet spitalore në qytetin e Beratit, a janë të organizuara për t'ju ofruar ndihmën e tyre qytetarëve në këtë shtetërrethim, pra pasi pas orës 10 nuk lejohen më këmbësorët? Janë të organizuar spitalet në këto momente? Patjetër, spitali në Berati ka një spital rajonal, që nuk është thjesht për Bashkinë Beratin, por për Bashkinë Beratit, por ofron shërbime për gjithë bashkitë e qarkut Berat. Spitali është duke funksionuar me kapacitet plot. Ne kemi garantuar në të njëjtën kohë si bashki që të vijmë në ndihmë edhe stafit të këtij spitali për të patur mundësi për të aksesuar spitalin, pasi ne kemi ndaluar jo thjesht qarkullimin e mjeteve, por dhe të transportit publik, por kemi vendosur një autobus specifik vetëm për infermierët, për sanitarët, për mjekët që kanë domosdoshme që të përdorin këtë lloj aksesi për të arritur në vendin e punës. Spitali të funksionojë normalisht gjatë ditës dhe natës. Spitali në vetvete ka marrë gjitha masat e nevojshme për të përballuar këtë situatë brenda dhe kapaciteteve që mund të ketë një spital rajonal si ai i Beratës. Kuptoj që kjo është një sfidë për gjitha institucionet. Ne në një lloj mënyre ne duhet ta pranojmë. Të gjithë jemi duke ndryshuar mënyrën e funksionimit që institucionet tona kanë. Nëse ne krahasojmë çfarë bënte një institucion se çfarë bënte Bashkia e Beratit jo më larg se para vjetësh, dhe se çfarë jemi duke bërë ne sot, bashkia ka ndryshuar totalisht. Të gjitha strukturat. Zoti Demo, ju lutem, a keni marrë ndonjë thirrje për ndihmë nga qytetarët në qytetin e Beratit dhe si keni proceduar? Atëherë patjetër që qytetarët neve na shkruajnë pafundësisht, edhe në rrjetet sociale, edhe në për mesazhe, por edhe qytetarët cilët në orarin që kanë drejt lëvizjen i paraqiten në bashki. Përgjithsisht ndihma që ata kërkojnë ka të bëjë me familje që janë në varfëri ekstreme, ku kërkojnë bëhet fjalë në fakt edhe për ditën e sotme që ka nisur karantina e rrept, pra që nuk lejohen kalimtarët të vijojnë të ecin pas orës 10. Ditën e sotme keni patur thirrje për ndihmë? Jo jashtë asaj çfarë ka qenë më përpara. Duhet kuptojmë që kërkesat në këtë moment atyre familjarëve të cilët respektojnë karantinën janë kërkesat bazike që kanë bërë përgjithsisht me shportin ushqimor. Në raste shumë të veçanta, nëse ka probleme të cilat kanë të bëjnë me shërbime shëndetësore etj. Me radhë, edhe në shtabin tonë që ne kemi në nivel qarku, në nivel bashkie etj. Me radhë, ne kemi pjesë të këtij shtabi dhe gjithë institucionet që kanë të bëjnë me ofrimin e shërbimeve shëndetësore, kështu do adresohen, por përgjithsisht ato çfarë ne konstatojmë si bashki, sot që ne flasim, janë probleme që kanë të bëjnë me mungesën e shportës ushqimore që kanë familje që janë varfëri ekstreme, që kuptojmë gjithmonë. Ndërkohë ajo çfarë duhet të përmendim është që të gjitha institucionet lokale dhe qendrore tashmë janë gjitha të fokusuara vetëm në ofrimin e gjithçka çfarë ato mund të bëjnë për adresimin e problematikës që ka kjo luftë që tashmë ka filluar dhe për të garantuar dhe siguruar dhe mundësuar që qytetarët të
të qëndrojnë në banesat e tyre. Nuk do të jetë një sfidë e lehtë, unë jam i bindur që me bashkëpunimin e gjithë qytetarëve ne do të kemi mundësi që të dalim me sukses. Zoti Demo, unë ju falenderoj për gjithë shka keni sjellë në këtë lidhje të drejt për drejt për informacionin e detajuar që na keni dhënë nga Bashkia e Beratit. Do të jemi në këto momente në një lidhje të drejt për drejt telefonike me kryetaren e Bashkisë së Shkodrës, zonjën Voltana Ademi. Zonja Ademi, përshëndetje. Përshëndetje, mirë dita. Zonja Ademi, si po përballohet dhe si paraqitet situata në qytetin e Shkodrës në këto ditë të vështira? Në Shkodrë gjithçka është e izoluar. Për disa ditë është në fakt, por sot kuptohet që masat janë më drastike dhe izolimi është edhe më i madh. Nga ana tjetër, Bashkia e Shkodrës vjen punën çdo ditë me strukturat e emergjencës, mënimet për shërbimin social, dezinfektimin, mbrojtja nga zjarri dhe shpëtimi, pra janë të gjithë inspektorët në punë. Dhe po bëjnë të mundur vazhdimsinë, sidomos tani 2 ditët e fundit në ndihmë të familjeve më në nevojë, përfshirë të moshuar, komunitetet që janë në probleme të mëdha ekonomike dhe sociale në Shkodër, familje që s'kan ndihmë apo s'kan punë apo s'kan një mbështetje financiare dhe kemi programuar çdo në sajt rreth 20 grupeve të punës që punojnë në territor, qoftë ndihmën, por edhe shpërndarjen tashmë edhe me ushqim edhe me detergjent. Sepse ka filluar të jetë tashmë emergjencë edhe për marrëvajtjen e një jete minimaliste normale që se mund të quajmë në këto kushte normale. Kuptoj që në Shkodër situata duket e qetë. Them duket e qetë sepse nga ana tjetër personalisht kam një shqetësim që dua ta përcjell edhe përmes situacionit zhvilluar. Në Shkodër bëhen pak testime apo as pak dhe sigurisht kur nuk ka testime nuk mund të bëhet fjalë për raste të verifikuara të infektuara dhe kuptoj që kjo është qetësuese. Prandaj mendoj që kjo nuk duhet të thotë që ne jemi në një situatë të qetë ku në Shkodër në fakt nuk ka, sikur se raportohet. Unë duhet shpresoj që të jetë e tillë, prandaj kuptohet dhe duhet të ketë mirëkuptimin e gjithë qytetarëve fakti që vetëm mas për të mbrojtur është izolimi, përsa kohë që nuk kemi mënyrë për të përballuar ndryshe në sajt e infrastrukturës shumë të dobët që kemi qoftë për testimin, analizën, por qoftë edhe për nëse do të kemi raste të vështira për të përballur me vështirësitë shtetërore. Nga ana tjetër, kemi viju i dezinfektimin e bëjmë çdo ditë, sidomos në ambiente ku ka një dënsi popullsie, dhe kemi vjuar ta bëjmë çdo ditë nga mëngjesi herët deri në pasditë e vonë, duke bërë të mundur që gjatë kohës që mund të ketë kalimtar, sigurisht të sigurojmë që të jetë një ambient i pastër, i klorinuar, me dezinfektant gjithashtu, në mënyrë që të sigurojmë pastërti për aq sa mundemi dhe për aq sa kemi ne mundësi. Zonja Ademi, shërbimet nëpër spitale si janë organizuar dhe nëse qytetarët kanë nevojë edhe në këto ditë të vështira të këtij izolimi total pra? Në Spitali i Shkodrës punon, të gjithë stafet mjekësore janë në këndshmëri dhe në turne pune. Kuptohet përballen me një vështirësi jo të vogël, që them të drejtën, jo vetëm në spital, por edhe në qendrat shëndetësore, ata janë gjithë ditën në punë. Kanë rastet e ditës që trajtojnë, kuptohet se Shkodra ka të smur jo vetëm për shkak të gripit, por apo të një situatë inflamatore, por mund të ketë edhe raste të vështira që trajton. Sepse spitali jo rajonal mbulon edhe në qytetin e Shkodrës, mbulon gati gjithë veriun, dhe kjo sigurisht e vë para një po themi forcë e goxha të madhe, por i falenderoj me zemër ata bëjnë durim dhe vazhdojnë të punojnë. Nuk i është bërë asnjërit nga stafeve mjekësore, nuk i është bërë testimi dhe kjo është në fakt ndoshta një pikë risku që do duhet të gjithë në fakt ata kanë kujdes, por që do duhet në fakt të kthehet në vëmendje dhe nuk është pasi në vëmendje deri më tani. Sepse kur vija parë mund të rrezikohet, imagjinoni pastaj çfarë mund të presim në një situatë që mund të ketë kërkoj angazhim më të madh të stafeve mjekësore. Spitali jonë është në gatishmëri, kuptohet në ato limite që ka, kuptohet në pajisja apo në qoftë edhe në kite për mjekët, qoftë edhe në karantinë për aq tretër sa ata kanë parashikuar që kuptohet është limituar për jo vetëm për Shkodrën, po mendoj edhe për gjithë veriun që si një qendër rajonale për të qenë. Zonja Ademi, po mbyllim javën e dytë të karantinimit. Në rast se masat kaq ekstreme do t'ishin marrë pak kohë më parë, a besoni se do t'ishim në këtë situatë që jemi?
Në fakt, unë mendoj që Shqipëria, ne të gjithë në Shqipëri nuk kemi informacion dhe nuk jepet informacion zyrtar për atë çfarë ndodh. Fakti është që e para nuk kemi aftësi teknike dhe nuk kemi pasur e nuk I kemi edhe sot aktualisht për të analizuar situatën siç është. Pra, Zotin shpresoj e kemi me vete, po kjo nuk do mjaftoj, për sa kohë që ne nuk kemi testim të rregullt do mos të rasteve më risk për të mbartur infeksionin, e para. E dyta, nëse duhet, duke mos pasur këtë informacion, sigurisht është e vështirë të thuash është marrë në kohë, apo është marrë vonë, apo është marrë si duhet. Ajo që unë di them është që fakti që qytetarëve nuk është transmetuar e vërteta, duke thënë që izolimi është e vetmja mënyrë për të shpëtuar, apo për të pasur rrezikun më të vogël, riskun më të vogël, kjo për faktin se ne nuk kemi hapësirat e mjaftueshme për të përballuar një situatë të rënduar në ditët në vijim. Nuk kemi tampone, nuk kemi analiza, nuk kemi mundësinë për të përballuar një fluks në rritje. Dhe kjo, prandaj kërkojmë bashkëpunimin e njerëzve, pikërisht për të vetë izoluar në mënyrë që mos përballemi me një situatë të vështirë. Dhe kjo duhet thënë që në momentin e parë. Duke u thënë që në momentin e parë mbase, kjo do të bënte që të kishte një sensibilitet edhe më të madh të gjithë popullatës. Që mendoj që do duhet ishte bërë dhe do duhet thuhet e pastër nga autoritetet. Dhe nuk duhet lihet thjesht në vullnetin e po themi e çdo secilit për të respektuar. Unë vend javë dhe nuk e dim. U tha dje nga Rama që nuk e dim do jetë edhe për 2 javë apo për më shumë. Është e pa sojshme, që se mund ta them kështu, siç themi ne në Shkodër, me gjuhën e pastër popullore, që të ketë një qasje të tillë të autoriteti shtetëror që ka përgjegjësinë për të administruar një situatë emergjente. Edhe mendoj që do duhet kishte marrë masat për të përballuar qoftë me struktura, por edhe me financa, sepse nuk është fakti që janë vetëm këto 2 javë, jemi në javën e tretë të vështirësisë. Tani të përballemi edhe me krizën e ushqimit. Edhe tani larg qoftë, po do vitesim edhe për bugoje. Dhe unë këtë që po them nuk po e them thjesht për të bërë alarm, nuk është alarm, por është thjesht një alarm për qeverinë për të bërë ato që duhet dhe për të marrë përgjegjësinë. Bashkia e Shkodër unë sot I kam propozuar në fakt vendimarrjes në Këshillin e Bashkisë që të mund të ketë sa më shpejt një mënyrë për të marrë vendimin e propozuar nga ana jonë për reduktimin, për përjashtrimin nga kamatvonesat, detyrimet vendore për familjet, individët, subjektet fizike të vogla dhe të mesme, të mëdha gjithashtu, për OJF-t, për institucionet publike, qoftë për kamatvonesat për gjobat dhe detyrimet, por edhe detyrimet për taksat vendore dhe tarifat. Sepse për një periudhë minimalisht 3 mujore, sepse imagjinoni edhe por të jenë pas janë 1 muaj e gjysmë në puna 2 muajsh, imagjinoni përsëri ata do të jenë eficient dhe do të kenë kosto marrëmendse për të përballur me vështirësitë. Jo për mungesën e fitimit, por mungesën edhe të pa përballueshmërisë, pra kam mjaftueshmërinë për të përballur me detyrimet që kanë edhe përpunonjësit e vetë dhe detyrimet e tjera që në fakt shteti më sa duket nuk më marr përsipër që t'ia heq. Zonja Ademi, unë ju falenderoj për të gjithë informacionin që keni sjellë nga qyteti I Shkodrës dhe punën që po bën Bashkia e Shkodrës në këto ditë të vështira. Unë ju falenderoj shumë edhe për monitorimin edhe përqimin e informacionit për të gjithë qytetarët, për sa kohë që në Shqipëria duke qenë një vend I varfër, një vend I vjedhur, një vend ku qeveria nuk kujdeset dhe nuk është kujdesur. Nuk kemi kitet dhe instrumentat e domosdoshme, nuk kemi hapësira domosdoshme për të pasur në nivelin europian dhe imagjinoni niveli europian ka gjithë këto probleme. Vetja mënyrë është për të ruajmë veten që të na ruajë të Zoti. Vetja mënyrë është të izolohemi pra sa kemi mundësi duke të ndihmuar gjithë secilin, sepse ju duke gjetur edhe hapësirë tek familja jonë për të dashur me njëri tjetrin e për gjetur atë që në fakt në familje është një qetësi që mundemi me të cilën ne mundemi që ta kalojmë gjithë të shitsim. Zonja Ademi, ju falenderoj. Edhe unë ju, falenderoj. Shkojmë në këto momente në një lidhje me Pukën për të parë situatën aty. Kemi në linjë të drejt për drejt telefonike kryetarin e Bashkisë së Pukës, zotin Gjonaj. Zoti Gjonaj, përshëndetje. Përshëndetje gjithashtu. Atëherë si paraqitet situata në qytetin e Pukës, zoti Gjonaj? Së dita 9 e kësaj smundje të shekullit,
dhe situata nuk është shumë shqetësuese. Janë marrë gjitha masat në zbatim të vendimit të Këshillit Ministrave dhe të Ministrisë Shëndetësisë, ku numri i lëvizjeve është kufizuar maksimum, numri i lëvizjeve të mjeteve të maksimum. Administrata shtetërore është vetëm lënë ajo pjesa më e rëndësishme që kanë të bëjë me qenësinë e punës në bashki, ndërsa pjesa tjetër është shpërndarë me grupe pune për të marrë pjesë në shpërndarjen e disa nimave të kontributeve të këtyre të moshuarve të pamundur për të marrë furnizimet me ilaçe, me ushqime dhe me tjera. Si procedohet, zoti Gjonaj, dhe për familjet e varfra, pra dhe pensionistët që janë shtresa më vulnerabël, a janë identifikuar familjet e varfra dhe janë arritur ato të ndihmohen në këtë situatë të vështirë dhe kryesisht në fakt edhe pensionistët? Ne mërna ditë nesme me gjitha llojet e punëve që janë organizuar drejtu këtu, mbarojnë përfundimisht dërgimi i kontingjenteve të para të nimëse të përkrajës, kështu që besoj që nuk do të ketë problematika. Gjatë kësaj kohe ne do rrim gjithnjë në kontakt me këto familje për të qenë pjesë përballëse e gjitha shqetësimeve të tyre për të dalë për zot për kapërcimin e kësaj situate. Një situatë shumë e vështirë, një situatë shumë e bën më të vështirë terreni, e bën më të vështirë edhe shkalla varfërisë, por megjithatë ne kemi gjetur burime ndërmjet të ndryshme, nga burimet e financimit, nga pjesa e biznesit, nga kontributet tona, nga ajo pjesë e emergjencave që na nevojitet këtu në bashki e tjerë, pra kemi harmonizuar gjithë faktorët së bashku dhe ajo që më bën më optimist për këtë lloj situate është përkrahja e solidaritetit së cilit dhe kërkesa se cilët për të marrë një kontribut për këto familjet të cilët janë në nevojë. Sot normalisht nga ana shëndetësore nuk kemi një shqetësim. A janë organizuar në fakt shërbimet spitalore, zoti Gjonaj, për qytetarët të cilët do të paraqisin probleme siç mund të jenë urgjencat? Na kemi non-stop 24 orë non-stop me gjitha llojet e shërbimeve, qoftë ajo shërbimit spitalor, qoftë ajo shëndetësor, janë dy shërbime. Ku edhe nëpërmes njësisë administrative ku janë punonësit e shtetit publik janë në kontakt të vazhduar me secilin nga individ. Pra kemi një situatë relativisht sot të qetë, pavarësisht ne duhet të jemi me atë qetësinë asaj si snurr, por sot për sot kemi një situatë jashtëzakonisht mirë, dhe ajo që është më kryesore, kemi një situatë të ditën për secilin, për çfarë do të shqetësimi a diagnoze që ka një smur. Zoti Gjonaj, në kuadrin e shtetërrethimit, pra pas orës 10 ka urdhëruar kryeministri që nuk duhet të ketë asnjë këmbësor në rrugë. Si procedohet në qytetin e Pukës? Njësi tregtare, flas për marketet, qëndrojnë të hapura apo të mbyllura? Një mas të skajshme e mirë për qytetarët. Ky është një zinxhir. Nëse një hall nga këto zinxhire të shkputet edhe smundja shkputet, vetë mapa fuqishme. Qoftë se ky zinxhir rrin i lidhur, pra duhet të ketë lëvizje makinash, lëvizje njerëz, një kaotik lëvizje, normalisht edhe smundja gjen terren më të mirë, më të përshtatshëm, normalisht sipas shpjegimeve të gjithë specialistëve që bëjnë diskutime në studiet të ndryshme, është ajo. Mos krijimi kushteve optimale për zhvillimin e një situate të rëndë. Në qytetin e Pukës të gjitha njësitë tregtare, pra marketet, janë të mbyllura në këtë moment, zoti Gjonaj? Absolutisht, sipas një orari të mirë aprovuar, të kontrolluar, të alternuar policia bashkiake, policia shtetit, pra jo sepse kemi pas një problematikë, se këto është një qytet i vogël, ka një kulturë, ka një njohje njëri me tjetrin, edhe për shumë shkaqe tjera, normalisht, edhe thonje e lirë, jo vetëm si është një detyrim, mund të zbatohet ky rregull. Pra, ne sot besoj që jam në vlerat e kënaqshme të kuptimit, të konceptimit ku gjej edhe mirë kuptimin e këtyre qytetarëve, sepse u përkahen këto nisma dhe iniciativa në përputhje me ligjet. Zoti Gjonaj, disinfektimi është kryer në qytetin e Pukës? Ne kemi marrë të partë në Republikë disinfektimin, po nesër dine marrën edhe gjithë disinfektimi i objekteve shkollore që ne jemi nga dishmëri, dhe vazhdojmë me seancën e dytë. Dhe kjo lagja e qytetit edhe këto papastërtirat e këto nuk mund të ekzistojnë këtu. Është një kulturë e trashëguar, nuk bëhet fjalë edhe për këtë lloj smundje. Pra shkalla e prekupimit
të secili qytetar e ndërgjegjësimit më tepër me fal, është bën shkallën superiore sepse normalisht që këta i kanë një kulturë lidhur me problemin e qëndrimit ndaj ambientit. Zoti Gjona, unë ju falenderoj për të gjithë informacionin që sollët lidhur me situatën në qytetin e Pukës. Faleminderit edhe për jush dhe ju falenderoj shumë për shqetësimin që pasqyroni gjatë gjithë non-stop 24 orë kur secili qytetar individ i Shqipërisë është i njohur me gjithë problematikat që ndodhin në territorin e Shqipërisë. Faleminderit për jush. Faleminderit. Shkojmë në këtë momente në një lidhje tjetër të drejtë për drejtë, këtë herë me kryetaren e Bashkisë Libohovës, zonjën Luiza Mandi. Zonja Mandi, përshëndetje. Përshëndetje. Si paraqitet situata në Libohov? Bashkia Libohovës është faktikisht jashtë zonës së kuqe. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që ne të jemi jashtë rregullave të përcaktuara nga qeveria. Në Bashkinë Libohovë kemi persona që na janë kthyer nga udhëtimi, nga vendet ku normalisht ka pasur raste të infektimit nga koronavirusi, të cilët janë vetë futur në vetë karantinim. Në vetë karantinë. Nuk është se këta dishohet, aktualisht në sëndosë mirë, pasi unë duke qenë edhe mjek e vetë personalisht, kontaktoj me personat dhe aktualisht janë në gjendje shumë të mirë shëndetësore, por të gjitha janë në punën e ruajtjes të familjeve të tyre dhe të gjithë popullatës. Përveç kësaj në Bashkinë Libohovë janë të kufizuara lëvizjet, janë të mbyllura pothuajse janë mbyllur të gjitha lokalet me plagështim të dyqaneve ushqimore. Kemi marrë masa si bashki duke bërë dezinfektimin e rrugëve në mënyrë të her pashershme. Kemi kryer dezinfektimin e shkollave, qoftë në qytetin e Libohovës, por kemi kryer gjithashtu dezinfektimin edhe në shkollat e njësitë administrative. Për sa i përket, kemi ngritur edhe një grup pune, i cili mirret me identifikimin e pensionistëve të vetuar. Kjo është shumë e rëndësishme, zonja Mandi, pra identifikimi i pensionistëve dhe familjet e varfëra, të cilat janë shtresat më vulnerabël në këto kohë të vështira. Që kërkojnë edhe mbështetjen kryesore nga bashkia. Aktualisht ne kemi identifikuar 150 familje pensionistës të vetuar, për të cilët kemi filluar çfarë duke bërë shpërndarjen qoftë në medikamente, qoftë edhe paketa ushqimore. Disa nga pensionistët janë në gjendje të mirë, bëjnë listën dhe usojnë furnizimin duke kryer vetë pagesa, por kemi edhe familje të cilat kanë nevojë për të përballuar, domethënë, nga ekonomike. Për këto familje që janë në vështirësi ekonomike, financiare, vetë bashkia nga buxheti i saj ka bërë të mundur furnizim me paketë ushqimore. Zonja Mandi, ju jeni edhe mjek e vetë, pra dhe e dini shumë mirë organizimin e shërbimit spitalor në Libohovë. Si paraqitet ai, flasë për urgjencat, pasi qytetarët mund të kenë nevoja në këto ditë të vështira ku jemi edhe në shtetërrethim? A është organizuar shërbimi spitalor? Po, këtu është qendra shëndetësore, qoftë përgjigjet për qytetin e Libohovës, qoftë edhe për njësinë administrative qendër Libohovë, që ka shërbim paradite dhe mbasdite, 8 orë paradite dhe 8 orë mbasdite, kryet shërbimi domethënë i përgjithshëm. Dhe në momentet që flasim, nuk është paraqitur as te qendra shëndetësore ndonjë rast i tishuar për koronavirus. Gjendja shëndetësore mund të themi e popullatës aktualisht është e qetë dhe e mirë. Zonja Mandi, unë ju falenderoj për gjithë shka keni sjellë në këtë lidhje të drejtë për pasurimin e situatës në Libohovë. Ju faleminderit ju. Është qetë, për fat të mirë, deri më tani në Bashkinë nuk kemi asnjë rast të konfirmuar me COVID-19. Për fat të mirë, sigurisht edhe unë falenderoj banorët e Gjirokastrës në shumicë dërmuese e kanë respektuar edhe gjithë këshillat, urdhëresat apo ato çfarë është vendosur për të qëndruar në shtëpi. Dhe në këtë moment edhe si mjek po flas, më nga më mirë për të parandaluar këtë epidemi, këtë pandemi, është qëndrimi në shtëpi. Zoti Golemi, a janë identifikuar familjet e varfëra dhe sa janë arritur të ndihmohen ato pra në këtë situatë të vështirë? Si Bashki e Gjirokastrës, kemi më shumë se
4-5 ditë po merrem me situatën. Janë evidentuar në teren gjithë familjet, kemi ngritur grupet e patronazhit, pra patronazhim për çdo pensionist për të asistuar, për çdo pensionist të vetmuar. Në Bashkinë e Gjirokastrës kemi afishuar 5 numra kontakti, ndërkohë për çdo njësi administrative janë gjithë administratorët, ka afishuar numrat përkatës, së bashku edhe me kryeplejt. Janë evidentuar diku ke 200 familje, të cilat janë familje ekstremistë të varfra, pensionistë të vetmuar dhe persona me aftësi të kufizuar. Përveç asistentës, patjetër do të ketë edhe ndihmë konkrete, qoftë nga bashkia, po qoftë edhe nga pushteti qendror. Fakt, një shtres shumë vulnerabël dhe rrezikuar nga kjo sëmundje janë edhe pensionistët, të cilët ju i përmendët, po si do të procedohet me ta, si do t'ju shërbehet për nevojat bazike të tyre lidhur edhe me marrjen e pensionit, zoti Golemi? Për fat të mirë, pensionet janë marrë, kanë vazhduar të merren. Unë do falenderoj gjithë punonjësit e postës, të cilët po shërbejnë në kohë rekord. Ndaj thash kemi ngritur grupet e patronazhit për çdo pensionist, të vetmuar, ata që s'kan mundësi dhe nuk kanë fëmijë apo një savër të përgjigjen, por numrat e kontaktit janë të afishuar qoftë vajtjen e bashkisë, qoftë të bëjnë mediat lokale, dhe për çdo pensionist që ka nevojë për të treguar pensionin, për të çuar medikamentet, patjetër do të përgjigjen dhe po u përgjigjen. Zoti Golemi, një çështje tjetër shumë e rëndësishme është edhe shërbimet për spitale, si do të organizohen kur qytetarët të kenë nevojë, pra të kenë urgjenca të tjera përveç COVID-19. Unë e kam bërë publik edhe më parë, duke qenë se si profesionist unë jam mjek, edhe para se të jem kryetar bashkie edhe po të jem opozitë unë jam mjek, edhe betimi i Hipokratit patjetër më thret, kam shkuar edhe jam kontakt të vazhdueshëm me spitalin rajonal. Për momentin tash situata është e qetë, sepse akoma edhe për fat të mirë shpresojmë mos të kemi, nuk kemi pacient të konfirmuar me COVID-19. Vazhdon gjithë personeli, gjithë stafi mjekësor është në krye detyrës, edhe unë do të falenderoj gjithë kolegët për punën që po bëjnë në këto momente. Jemi në situatë emergjence patjetër, secili do të jap nga vetja vet, secili do jap çfarë mundet, çfarë ka, dhe mjekët janë të parët që po janë në vijnë e parë të frontit në këtë përpallje. Dhe unë sigurisht po i falenderoj gjithë kolegët e mi. Zoti Golemi, unë ju falenderoj shumë për çka sollët në këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe informacionin që ju dhatë shumë i vlefshëm në këtë kohë të vështira. Faleminderit. Kemi qenë në një lidhje të drejtë për drejtë me kryetarin e Bashkisë Gjirokastrës, zotin Flamur Golemi, ku kemi marrë informacion lidhur me shërbimet pranë qytetin e Gjirokastrës, lidhur me familjet e varfra dhe kryesisht me pensionistët, se si do të procedohet në këto kohë të vështira.